Historia jon fillon me qytetin e Mekës. Thuhet se kur Ademi dhe Hava u dëbuan, për herë të parë nga parajsa të dy u ndan, me Havën që kishte zbritur pranë qytetit të Mekës dhe Ademi kishte zbritur diku në lindjen e largët. Pas shumë vitesh kërkimi për njëri tjetrin, Ademi më në fund arriti të zbriste në përgadishullin arabik për në Mekë. Dhe ishte në majtë të malit Arafat pak jashtë qytetit të Mekës ku të dy më në fund u ribashkuan. Meka është gjithashtu domethënëse sepse konsiderohet vendi i parë në tokë ku Allahu i madhëruar është adhuruar vetëm. Dhe kështu ishte pikërisht në atë vend që Ibrahimi dhe djali i tij Ismaili ndërtuan shtëpinë e parë të adhurimit për Allahun. Përnder të kësaj Allahu i plotfuqishëm, kishte ndërtuar në qiej një strukturë të ngjashme për engjëj, dhe thuhet se çdo ditë 70,000 engjëj vinë në atë ndërtesë për të falur namazin e tyre dhe pastaj largohen, duke synuar të mos kthehet më. Kur Ibrahimi dhe Ismaili kishin përfunduar ndërtimin e shtëpisë së shenjtë, kishte ende një tull që duhej të vendosej në vendin e saj. Dhe kështu Ibrahimi e dërgoi birin e tij, Ismailin, për të gjetur një gur unik që mund ta vendoste atje. Por Allahu i plotfuqishëm caktoi që guri i fundit që do të hidhej të mos ishte nga materiali i kësaj bote, por në vend të kësaj një gur direkt nga zemra e parajsës. Më pas engjëlli Gjibril i azbriti gurin Ibrahimit, i cili vazhdoi ta vendoste në vendin e duhur. Thuhet se kur guri zbriti për herë të parë ishte një ngjyrë e bardhë e pastër. Por për shkak të papastërtive të kësaj bote dhe mëkatshmërisë së njeriu, guri filloi të zbehet ngadalë dhe në fund u bë i zi. Me kalimin e kohës qyteti filloi të zhvillohej me banorët e Mekës, që mbetën në monoteizëm të pastër. Të adhurosh vetëm një Zot. Kjo përkundër faktit se fqinjet e tyre në Egjipt, Mesopotami dhe Levant kishin praktikuar paganizëm për shekuj me radhë. Por ky ishte i gjithë ndryshimi kur një tregtar me emrin Amr ibn Luhaj kishte vendosur të kryente biznesin e tij jashtë Mekës. Amr më pas vazhdoi të udhëtonte drejt veriut derisa arriti në tokat e Levantit. Atje Amr do të dëshmonte për herë të parë gjëra të tilla si arkitektura moderne, letërsia e avancuar dhe sigurisht praktika e paganizmit. Amr ishte aq i impresionuar nga gjithçka që kishte parë sa para se të largohej, pyeti nëse mund të merrte me vete idhujt në shtëpi. Njerëzit ranë dakord dhe kështu Amr mori idhullin dhe e vendosi bashkë me mallrat dhe mallrat e tjera në karvanin e tij. Më pas ai u nis drejt jugut përsëri drejt qytetit të Mekës. Kur Amr u kthye në shtëpi, ai menjëherë mori idhullin dhe e vendosi pikërisht përballë shtëpisë së shenjtë. Më pas ai vazhdoi t'u thoshte njerëzve se ky tani do të ishte Zoti që ata adhuronin. Mirërisht ky koncept u përball me pak, nëse as pak rezistencë, dhe me kalimin e kohës njerëzit filluan të adhuronin gjithnjë e më shumë idhuj të ndryshëm. Derisa thuhet se nga fundi i shekullit të 6 rreth 360 idhuj të ndryshëm rreth shtëpisë së shenjtë në Mekë. Me kalimin e viteve dhe paganizmi, u bë më i spikatur në mbar botën. Njerëzit që ende praktikonin monoteizmin e dinin se ardhja e një profeti të ri ishte afër. Dhe kështu ose në përmjet arsyetimit deduktiv ose në përmjet interpretimit të teksteve të tyre të shenjta, shumë kishin arritur në përfundimin se gadishulli arabik ishte vendi më i mundshëm që Allahu do t'a dërgonte profetin e tij të ri, sepse në atë kohë perandoria romake dhe perandoria persiane kishin qeveri jashtëzakonisht represive dhe ishin armiqësor ndaj çdo lloj rebelimi, qoftë ideologjik apo politik, ndërsa gadishulli arabik nga ana tjetër, edhe pse i zhytur thellë në paganizëm, ishte një vend i sunduar nga ligji fisnor dhe nuk kishte kurrë një qeveri të vërtet qendrore.
Me kalimin e kohës duket se gjithnjë e më shumë njerëz filluan të lëviznin poshtë në gadishullin arabik për të pritur ardhjen e profetit të ardhshëm. Dhe kështu në tokën e ndryshme në të cilën njeriu adhuroi për herë të parë krijuesin e tij, dhe ku Ibrahimi ndërtoi shtëpinë e parë të adhurimit vetëm për Allahun. Ishte atje ku Allahu e kishte caktuar se do të dilte i dërguari i tij i fundit.